بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. I bëjmë hamd Allahu xhalla shanuhu, selamit e dërgojmë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes tij, shokëve të tij dhe gjithë besimtarëve në përgjithësi. Vazhdojmë edhe sot me lejen e Allahut azza wa jall derset e historisë islame, e që sot kemi folur për një tabiin që ka qenë shumë i gjithanshëm në davetin rrugën e Allahut azza wa jall, vetë fjalë për një prej dietarëve të mëdhtë të Islamit, Muhammad ibn Wasi' al-Azdi. Muhammad ibn Wasi' al-Azdi radiyallahu ta'ala anhu, apo ndryshe njihet si shejhu i asketëve në Basra. Ka jetu në Basra, andaj Malik ibn Dinari rahimahullah fillimisht thot për ta, thot secili pres i ka kurrat lexuesit e vet. Po edhe njerëzit që mirën me muzikë thot i kanë njerëzit e vet që këndojnë për ta. Ndërsa thot wa inna Muhammad ibn Wasi' liman lamin al-qurra ar-Rahman, thot ndërsa Muhammad ibn Wasi' është prej qurrave të Rahmanit të Allahu xhalla wa ala të mëshiruesit. Domethënë ka qenë prej njerëzve të mëdhtë të umetit, ka qenë i gjithanshëm në davetin rrugën e Allahut xhalla wa ala, është njohur si Abu Abdullah, ndërsa ka qenë Zainul Fuqaha, e kanë thujt më i miri prej fuqahave në jetën e tij, në kohën kur ka jetuar, edhe prej badexhive më të mëdhtë të Basras në kohën e tij. Ka qenë talebe nxënës i Anas ibn Malikut radiyallahu ta'ala anhu. Ky tabiin i ndershëm, siç e thash më herët, ka qenë gjithashëm davet. Sa është marrë me davet, sa është marrë me derse në xhami, gjithashtu ka marrë pjesë edhe në luftra të ndryshme ku ka pas nevojë. Ka qenë një prej komandantëve kryesor të ushtrisë të Khurasanit edhe wali, njëri që ka qenë presi i Khurasanit, Yazid ibn Muallab, ka qenë presi i Khurasanit dhe ka dashur me çliru në vendet që kanë qenë në ish Bashkimin Sovjetik të Sodit, domethënë ato republikat që janë të njohura pas lumit që ne e cekëm shpesh në derset tona. Mesin e tyre ka qenë edhe ky tabiin i ndershëm. Ky më shumë ka shërbyer si njëri që ka bërë dua për ta. Ka qenë njëri shumë i hajrit mesin e tyre, me këshillat e tyre, me davetin që ju ka bërë, me duat, sepse ka qenë prej njerëzve që ju ka përgjigj thirrja nga ana Allahu azza wa jall. Kur ka bërë dua ky njeri Muhammad ibn Wasi' al-Azdi, duat nuk ju kanë kthyer mbrapa. Dhe ka qenë shumë i devotshëm. Pasi që muslimanët korrin sukses në kundër perandërisë persiane në atë kohë, marrin shumë plaçka të luftës. Prej shumë plaçkave të luftës që ka qenë, e kanë gjetë një kapelë mbretërore, e cila ka qenë e tëra me ari të pastër, domethënë me ari pa fal njollë tjetër, ari shumë i pastër, i mbështjellun me lloj-lloj gastare, me lloj-lloj domethënë diamante, që janë çuditë e gjithë ushtria muslimanëve në asaj kohe. Dhe secili e ka shikuar me një sy shumë interesant dhe ka thonë inshallah mbien mu, inshallah mbien mu. Domethënë s'ka mujt asnjë me thonë, valla s'pe dukit punë. As ka qenë e bukur, as ka qenë e vlefshme, as ka qenë domethënë me parë ka bërë shumë të asaj kohe. Mirë po, ky Yazidi thotë, a mendoni që dikush për juve nuk e don këtë punë? A mendoni ju që dikush nuk i intereson këtë punë fare hiç? Ka thonë vallahi, nuk e besojnë, ka thonë që dikush nëse ja ofron ti nuk e merr. Thotë vallahi ka hala njerëz në umetin e pejgamberit alayhis salatu wassalam që si intereson për dynjaja. Thotë shko thirr në Muhammad ibn Wasi' al-Azdi. E lypin mesin e tyne, e gjojnë me një qosh e dikon, të boj ibadet, të fal namaz nafile, edhe të boj ibadet, të boj dhikr, të boj istighfar. Thotë po thirr emiri, po thirr prisi muslimanëve, Yazidi, komandanti, thotë edhe shkon tek ai. Thotë ja, thotë ty të ka rrosh shorti që ti më marr këtë punë, këtë far kapele. Krejt ushtria që kanë qenë kanë thonë po vallai e meriton. Ky e meriton me pas. Thotë ja, thotë unë nuk kam nevojë për këto gjëra. Thotë nuk kam nevojë për këto gjëra, thotë lirisht jep një dikujt tjetër. Mirë po ky Yazidi bombe, thotë pasha Allahun ki më marr. Thotë pasha Allahun e jotja është edhe ki më marr. Masi ka bë be, nuk e kthen mbrapa, e merr, e fut dikon edhe niset rrugës. Ata të cilët nuk e kanë njoft që është prej devotshmërisë lartë që ka pas, prej asketizmit madh që ka pas, ka thonë çe, apo çe. Thatë që s'ka dikon në metin e pejgamberit, po ja ran graskë dhe ky e marr edhe shkoi me dynjë. Ka thonë jo. Ka thonë një prej ushtarëve të tij për cilët çka po bën me kët ari, me kët pasunitë marramendse, çfarë çka po vepron.
Ka vazhdu rrugën e tij, gjatë rrugës e takon një lips. Një njeri thot i cili ka qenë i pluhnosur, flokët e shkapërderdhura, edhe e ka nalë rrugë, ka thonë, a ka në ndihmë, më ndihmu, thot jam fukara, thot kam nevojë. Çka bën Muhammed ibn Wasil Azdi? Thot shikon djathtas, shikon majtas, para mbrapa më speshe dikush e merr ja jep. Don më të vërtet kur nalesh me i meditu këtë gjana janë të mëdha. Nëse histori tregojmë, mirë po, me vlerë arit pastër një kapel mbretërore asaj kohe, do të thot shumë pare, shumë. Nuk i ka interesu, ja ka dhënë lypsit. Edhe e ka largu një barë të madhe që ka pas shpinën e tij. Ky që e ka bërcjell thot, a di çfarë gëzimi thot ka pas kur e ka hek prej vetit. Do thon, shikoni domthon, jo sikur na tash neve më na thon, kur të jap dikush një shumë parë ti gëzohesh. Jo kur ta dhash ti më gëzu. Ky kur e ka largu nga barra që ka pas në shpinë, thot është gëzu edhe thot me shpejtësi është largu prej atij veni. Ky e merr atë lypsin thot hajde se te prisi besimtarëve. Thot ja dha këtij lypsit. I thret ushtrin thot, a ju kum thonë që në mesin e umetit pejgamberit alayhi salatu wassalam ka njerëz të cilët nuk ju intereson dynjaja, të cilëve nuk ju intereson dynjaja. Andaj thot, ky është Muhammed ibn Wasil Azdi, dote të cilit kanë qenë të pranura tek Allahu Azza wa Jall dhe nuk ju ka kthyer mbrapa. Gjithashtu, kur ba thirrje me shtliru vendet me Bukharën e asoj kohe dhe me luftru kundër kinezëve, domethënë tataris në Turkmenistan, në Saudi dhe vende të ndryshme, ka qenë pjesë e tyne. Dhe po para se me qenë pjesë e tyne, vjen koha haxhit dhe lyp udhë që më i dhan, domethënë prisi me shku me kry haxhin. Dhe pasi që lyp prej tij urdhër me shku me kry haxhin, thot unë thot kam ta shpenzu komplet haxhin. I thot prisi ky Jezidi. Thot mirë thot, a ju jep krejt njerëzve që shtu si ona veç mu? Jo thot veç ty, ja thot s'pranaj. S'pranoj thot mu mda veç une, ose krejtve njëjt ose as mu heq. Shokët e tij thot janë mërzit shumë, sepse po ju shkon Muhammed ibn Wasil al-Azdi, një prej tabenëve që ju ka pranu doaja, një prej njerëzve që ka qenë shumë shok i ngushtë me ta. Po ndohet për një kohë gjatë, edhe ata po vazhdojnë rrugën. Mirë po prap është kthy me ta për me shtliru Bukharën. Në ato vende thot kur është shku kjo Kutejbe ibn Muslim, ka qenë komandant i ushtrisë muslimanëve, është quajtur Kutejbe ibn Muslim al-Bahili. Kutejbe ibn Muslim al-Bahili ka qenë komandant kryesor i ushtrisë që ka shtliru Bukharën, domethënë Tagjikistan, Uzbekistan, edhe Turkmenistan, domethënë me kinezë kanë luftu. Thot mesin e tyre ka qenë Muhammed ibn Wasil Azdi. Thot dhe kanë qenë shumë ngjarje, kanë rrjedhë që muslimanët më u ngushtu rrethi. Nuk po mujnë me vazhdu rrugën. Kanë pas frikë që pe humbin luftën, saqë ju ka dërgu shkresë edhe khalifës që me bo doan xhamiat e muslimanëve anën kanë botës që më ndihmu Allah azza wa jall muslimanëve në atë vend. Dhe Kutejbe Muslim në ato momente pi thot një prej ushtarëve të tij, shko thirrma Muhammed ibn Wasil Azdin, sepse unë thot du me pyet diçka. Ka qenë njëri që ka dhënë fetva, ka qenë prej ulemave të mëdhej. Shkon dhe e gjan mbështetun me një shkop, thot duke gishti i tij ka qenë ngritur lart, duke bë dua. Edhe kthehet thot, o Kutejbe thot, kështu kishte ish gjendja e tij. Ishtu bë dua, ishtu bë astaghfirullah, domethënë tu i kërku falë Allah, tu bë dua për neve, tu bë dua për muslimanët. Çka thot ky Kutejbe, ja ka di vlerën e alimit. Thot leje thot mos e ngoc, sepse wallahi thot më i dashur tek unë është gishti i tij i cili është i ngritur në qiell dhe bën dua se sa 1000 luftar të ri. Domthon më i dashur tek unë është gishti i tij që është ngritur në qiell dhe bën dua tek Allahu xhalla wa ala se sa 1000 luftar që janë të ri dhe të fuqishëm. Se ja ka ditë vlerën, domethën duave të këtij njeri të madh, ja ka ditë vlerën. Çka do të thotë me bë dua pse? Se thot nuk di gjatë tjetër prej tina, nuk di diçka tjetër përveç se është prej njerëzve që i pranohet duaja. Përveç se është prej njerëzve që i pranohet duaja, dhe don Allah azza wa jall shlirohen ato vende. Do të thonë shlirohen ato vende pse? Sepse duaja ka rëndësi të madhe në jetën e besimtarit, në jetën e muslimanit. Ky njeri ka qenë as asket saqë edhe me prisa të tjerë ka pas dialogje, ka pas vizita ndryshme saqë shkonte Bilal ibn Abi Burda, ka qenë prisi Basras, futet tek mezhlis dhe e sheh prisi që i ka do tesha interesante vesh.
të grisuna, të do më thonë shumë të vrashda, i thot, po çka e vesh kështu? Çka janë këto tesha? Thot, wallahi po kam frikë që mu vesh halama dopt. Thot, më thojnë, ky njeri është asket, është zahid, nuk e don dynjan, e ndoshta nuk jam prej tyne. Thot, mu vesh ma mirë kam frikë, ose mu vesh, thot, halama dopt, më thojnë fukara, thot që pastaj ndoshta s'jam prej fukarave, andaj thot, nuk kam qëllim, edhe nuk du që njerëzit të më pastrojnë prej gjanave dhe të folin mirë për mu, kur unë nuk jam prej tyne. Pas nuk du dhe më thonë që të bi në fukarallak që jam prej tyne, e më vjemare për Allah Gjelle wa Ala. Thët qka ja arë, thët vetëm të rega, thët, që unë i komi t'i blecu kërkesat. Nuk ju marë, thët, për mu, për veti. Sepse për veti, thët, i lutëm Allahut Azza wa Jall, s'kam nevojë për asken. Ju marë, thët, një vlla musliman me ja kry punën. Është interesu për vëllezërit e vetë musliman, për njerëz të thjesht. Thët, këti me ja kry punën, një punë caktuar ka pas. Thën nëse e kryen, Allah e shpërbleft. Nëse nuk e kryen, thot unë e tarsyetoj. Thot jo, thot kem me kry me emrin e Allahut Azza wa Jall. Dhe e pyet një pyetje, thot, hey, thot u Abu Abdullah, çka mendon ti për qadan dhe qaderin? Si duket ky nuk ka dosh me një polemik në qada dhe në qader me atë njeri. Ka thonë, hajt bre se ty s'pyet Allah për qadan e qaderin ditën e gjykimit, po të pyet për veprat e tua që i ke bë. Çfarë vepra ti ke bë? Se qadan dhe qaderin e ka Allahu në dorë, ai e cakton. A mo ti shikoj veprat e tua, edhe është ndalë, nuk e ka pyet më. Thot pastaj e vazhdon pyetjet dhe vjen dreka, koha drekës, me hangër drek. Dhe i thot, hajde Abu Abdullah me hangër drek me neve, nuk pranon kurse si. Gjerë sa do më thonë, e në vrikos këtë prisin, i thot, qysh do të s'pahan? Nuk pahan të shtëpia e prisit, unë jam kryetar, si këtash me thonë kryetar komune, po thirin gostit, i s'pahan. Thot, ta nuk po don me hangër prej neve, çfarë fjalët madhe i thot. Thot jo vallahi. Jo thot vallahi nuk du thot që ti nuk je i mirë ose nuk du me hangër me zlis të prisave. Sepse vallahi ai i cili është i devotshëm për juve, shikoj çfarë fjalë i thot. Ai i cili është i devotshëm për juve prisave, është më i dashur për neve se sa antarët e familjes tonë. Fjalë e madhe, do të thonë. Fjalë shumë e madhe që neve na duhet, pse? Si ka thonë, ju nëse jeni të mirë edhe devotshëm, ju jeni më dashur për neve se sa antarët e familjes. Pse? Sepse devotshmëria e një prisit e qën popullin të para. E qën do të thonë islamin të para, e qën shoqërinë të para. Mos devotshmëria e tij, do të thonë vjen deri te shkatërimi i popullit. Për këtë arsye, vëllezër ndershëm edhe në këtë kohë, ku një pris është i devotshëm, zemrat e besimtarit e dojnë ato, edhe nëse nuk folin. Po edhe kundërta, kur disa vëllezër musliman nganjëherë e lshojnë gjuhën tek disa prisa që janë në kohën e sotit, unë shumë jam i bindur që nuk e lshojnë gjuhën ata për shkak që nuk i dojnë ata, po për shkak se kanë qef me qenë devotshëm. Kanë qef që ato vende me shku të para në islam, se dashuria jonë, dashuria juve edhe tjerëve që është për vendet e islamit, për vendet e shejta, për vendin, për botën islame, është një dashuri e madhe, unë e besoj shumë që në zemrat juve dhe në zemrat tona është një dashuri e madhe që na kemë qef prisat aty në vend me qenë shumë devotshëm. Nganjëherë kur ata e bojnë ndonjë lshim, edhe ndonjë grack, ndonjë budallaki, do shta lshohet gjuha jo për të çka këtu rrejtjes ndaj tyne, po për shkak që ne kemë qef ata mund rreq. Kemë qef që islamin me shku të para, dini Allah të zëgjel me shku të para. Andaj edhe ky e ka thonë këtë fjalë, wallahi thot kur jeni ju të devotshëm, thot jeni për të dashur më shumë se sa familjarët e tonë, edhe fëmia jonë. Nuk është puna që s'po du thot me ngran me ty, do thon, ka qenë njëri që i ka dash njerëzit e devotshëm. Mirë, po kur ju është afru puna në pushtet nuk ka pranu prej frikës se mos nuk i del hakut. Ka shku do më thonë njeriu që ka qenë prej policëve kryesor të Basras, dhe i ka thonë ti ki më bë kadi gjykac, për shkak se kështu ka thonë prisi besimtarëve. Thot kur se si nuk pranoj. Thot wallahi 3 herë ka lut, nëse ti nuk pranon, thot 300 kamzika ku më ti dhon. Ku më denu. Nëse ti s'pranon më bëj gjykac. Thot wallahi më mirë dënimi i kësaj dynjaje sa dënimi i ahiret. Edhe e lën, domethënë, nuk pranon që ti jetë gjykac i musliman. Pse? Ju ka friksu përgjegjësisë. Ju ka friksu përgjegjësisë që dal para Allahut Azza wa Jall, nëse nuk, domethënë, nuk e kryen ashtu siç duhet punën e tij. Gjithashtu ka qenë njeri që ka pas mezhliset shumë të dijes në Basra, në për xhamia ka mësuar njerëz shumë. Ka qenë njeri që ka pas shumë student. Një prej studentëve për vete i thot: "O Sheikh, o Abu Abdullah, këshillom, po thot bëhum bret i dynjas edhe ahiretit." Ato Sheikh që më bane bret i dynjas edhe ahiretit.
Thot shumë kollaj, thot bëhu asket dhe mos u merr me dynjan, bëhu i pavarur nga ato që e kanë njerëzin durët e tyne, bëhesh mret i dynjas. Thon i pavarur nga ata që kanë njerëzin dorën e tyne për i pasunisë, prej mallit, prej evladit, ti je mret i dynjas. Po dhe i ahiretit, për shkak se nëse nuk të intereson shumë dynjaja, dhe atë që kanë njerëzin dorën e tyne, thot kime dal para Allahut azza wa jall i pastër dhe kime marr shpërblime, kime qenë mbret në ahiret, kime qenë në xhenet. Shumë e thjesht, domethënë bëhu mbret në dy dhunja edhe në ahiret duke ju largu domethënë gjërave që nuk takojnë ty dhe nuk mos u marr shumë me dynjan që ne jetojna në to. Një tjetër i ka thonë, "Hoj, thot unë du për hir të Allahut." Ky që ka thonë, thot Allahu dasht për atë të cilin ti na don neve. Dhe u kthy ka bë do, ka thonë, "O Allah, thot kërkoj mbrojtje prej teje, se kërkoj mbrojtje prej teje kur njerëzit mdojnë mu për hir tëndin, ndërsa ndoshta unë jam te ti i urrejtën." Shumë rëndësi. Shumë rëndësi. Kërkoj mbrojtje te ti kur njerëzit mdojnë mu për hir tëndin, ndërsa unë te ti ndoshta jam prej atyre që jam i urrejtën. Andaj do të më pas besimtari shumë vëmendje ndaj këto pika që ne i cekëm për shkak se kanë të bëjnë mes raporteve mes teje dhe Allahut, mes teje dhe Allahut azza wa jall. Saqë njerë prej herave kur e ka lavdru dikush edhe kur e kanë lavdru njerëzit në rësy ju ka thonë wallahi o burra ngani ka thonë me pas gjunahet me pas thot s'kishin mujt me qëndru pranë meje për erës të keqe që kisha pas për shkak të gjunave mos më lavdrani. Sigur të kishin gjunat s'kishin mujt me qëndru afër meje aq erë keqe kish me marrë mu. Mos ka dosh me lavdru veten e ti para tjerëve për shkak se në ymetet e tjera vëllazër ndërshëm ka pas raste që ai që e ka pa një gjuna të bënë Izrael sidomos nder të shpisë Allah azza wa jalla ka shkruar filan e ka bë filan gjuna. Kështu ka pas domthon dënime. Kur kanë bërë gjuna ju ka shkuar në prag, nder të shpisë, në dorë. Ndërsa ky ka kërkuar mbrojtje prej Allahut azza wa jall prej atyre njerëzve që lavdrojnë sepse ka thonë sikur ti vishë hera domthon gjunahet nuk kishin mujt me nejt pranë meje. Ka qenë prej njerëzve që i ka këshillu besimtarët me u kap shumë pas librit të Allahut azza wa jall. Ka thonë dinet që libri i Allahut është një kopsht. Është një kopsht, sikurse një kopsht. Në moment që nalesh ti me një vend, një nal me një bashqe, një nal me një gjelbrim që është shumë i bukur. E ka cilësu librin e Allahut si kopsht që ty të kënaqet zemra, të kënaqet shpirti kur e shikon kopshtin, kur e shikon lulet, kur e shikon frytat dhe pemt që janë në to. Kësaj është libri i Allahut azza wa jall. Ka të hecësh në për to ki fryte. Ka domethënë nalesh në për to ki bashkë të mira dhe ki domethënë fryte që ti i merr dhe e mbjell në zemrën tonë nga imani, nga besimi në Allahun subhanahu wa taala. Gjithashtu ju ka thonë nxënësave ti, kujdesuni mos u hani shumë ushqim. Mos e teproni ka thonë ushqim sepse ai i cili e tepron ushqim nuk mundet me nxan për menç edhe nuk mundet me i kuptu gjanat mirë. Ai i cili thot han ushqim pak, thot i merr në vesh gjanat më mirë edhe ja transmeton tjerëve më mirë. Do thonë ushqimi që ne e teprojmë pastaj mundet me na bë, do të thonë dembela. Gjithmonë jeta e tij ka qenë mes frikës dhe shpresës. Është friksuar, do të thonë që mos Allahu xhalla wa ala nuk ja pranon veprat e mira dhe kur del para tina me qenë për njerëzve që janë të humbur. Saqë kur i ka në momenti i vdekjes Muhammed ibn Wasil Azdit, kanë shumë njerëz me vizitu. Dhe ju ka thonë familjarëve të wallahi këta nuk kanë më bë dobi në ditën e gjykimit, kur ndoshta me lajket na ngrehin zhag me skamve dhe durve edhe na gjujnë në xhehenem. S'ka far dobije për këtyre njerëzve, nuk bojnë dobi njerëzit. Edhe është nalë dhe ka bo doa, ka thonë, o Allah, në gjdo vend që ju më shkuhën e që ka pas veprat këqija në ta, falë mi gjunahat. O Allah, gjdo vend që ju më ullë edhe ka qenë vend i keq, mi falë gjunahat. O Allah, gjdo vend, thot që që ju më hynë ta dhe që ka qenë i keq, ka thonë falë mi gjunahat, edhe gjdo vend që ju më dalë për e ti dhe ka qenë me gjlis i keq, falë mi gjunahat, gjdo fjallë, thot që e ku më folë, për së keqi, mi falë gjunahat, dhe ka kërku prej Allah që mi a falë krejta gjinat që i ka ba, ka thonë sepse o Allah po du me dërzu shpirtin të ti, duke qenë i pastër, po du me u taku me ty duke qenë i pastër, dhe para se me u ba vonë, fjallët e fundit kanë qenë të këtina dhe ka thonë shpirtin para Allah xhalla wala. Këto fjallët e fundit kanë qenë Muhammed ibn Wasil Azdit dhe ka thonë shpirt radiallahu ta'ala anhu, në njëri që më të vërtetë do të thonë jeta e tij në Islam ka qenë shumë e madhe, kontributi që ka bën dinin e Allahut azza wa jall
ka qenë shumë i madh, saqë ne përfitojmë dobi të mëdha nga ky ders. Prej dobive që ne e marrim nga ky ders është duhet bëhesh i gjithanshëm davet në rrugën e Allahut azza wa jall. Më thonë, gjithanshmëria në davet ka rëndësi të madhe për jetën tonë dhe jetën e besimtarit përgjithësi. Jo vetëm një lëmi, duhet me qenë shumë i gjithanshëm davet. Sepse daveti ka shumë lëmi, shumë rrugë, nuk është vetëm një rrugë, nuk është vetëm daveti në Kur'an edhe në Sunet edhe hoxha, po shumë rrugë ka me bë davet. Heca jote në rrugë është davet. Fjalimi jot dikon që s'ka të bëjë me Kur'an ose me Sunet, po vetëm një fjalim në një mesdis thjesht është davet. Qëndrimi jot në mesin e ignorantave është davet. Puna jote që ti e bën me tjerë në mesin e ignorantave është davet. Më thonë, blerja jote në market është davet. Sjellja jote me familjen është davet. Më thonë, ka i gjithanshëm duhet me qenë besimtari. Sikur që ka qenë Muhammed ibn Wasil Azdi, ka qenë prej ulemave të mëdhtë Basras, ka mësuar te Anas ibn Maliku, ka qenë hoxh i xhamisë, ka marrë pjesë në luftë, e ka respektu prisin e tij, komandantin e tij, nuk është largu palen e tij, i ka mësuar fëmijën e muslimanëve, i ka mësuar njerëzit, ka bë dua për ta, ka qenë shumë i gjithanshëm davet në rrugën e Allahut azza wa jall. Është me qenë shumë i gjithanshëm në davet në rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu, prej dobive që marrë me nga ders është asketizmi i këtyre njerëzve të mëdhenj. Me të vërtetë kur nalesh edhe i mediton jetën e tyre, është me të vërtetë domethënë çuditse. Çfarë domethënë asketi, çfarë njeri që nuk ka dash dynjan, me ia dhon domethënë një cop ari të madhe, prej arit domethënë më të pastër, dhe ky më ia dhon komplet një fukaraje dhe më gëzu që është liru për kësajna, vallahi nuk e bën gjithkush këtë punë. Se bëj asona asaj tjetri. Domethënë shumë e vështirë kjo punë më bë. Vetë se imani i fortë e bën këtë punë domethënë, që neve na jep si model se si me jetuar në rrugën e Allahut xhallahu ala. Gjithashtu, prej dobive që marrim nga ders është se duaja kunutit në kohë të vështirësive është sunet më u bë në xhamia të muslimanëve. E që është një sunet i vdekur në vende të tjera përveç se në vendet në botës islame, gjithsesi në vendet e shenjta Mekës dhe Medinës. Domethënë është sunet që kur kanë vështirësi muslimanët me bë duan e kunutit, sidomos namazet që janë domethënë me zon, me ngjes në akşam edhe në yatsi, me ndihmu Allahu azza wa jall, domethënë me ishliru prej vështirësive që i kanë, sepse vet Muhammed ibn Wasil Azdi kur ka qenë ato vende me ishliru Bukharën dhe me luftu kundër kinezëve, ka kërku domethënë prisi tyne prej halifës që të bëhet dua për muslimanët e atyre vendeve. Domethënë është sunet i harrum që neve domethënë duhet ta ngjallim këtë sunet në vendin tonë. Gjithashtu, prej dobive që marr nga ders e që shpesh na përsëritet është vlera e duas. Vlera e duas që neve shumë shpesh e harrojmë. Domethënë duaja është armë shumë e fortë e besimtarit. Gjitha dyrt janë të hapura për duan. I thënë gjitha barierat mes teje dhe Allahut azza wa jall duaja. Duaja e ka shpëtuar Yunusin alayhis salam prej barkut të balenës. Ka qenë në errësirën e detit, në errësirën e natës, në barkun e balenës, 3-4 errësira. I ka çot gjitha këto errësira dhe ka shkuar te Allahu xhallahu ala duaja e Yunusit. Thon, kur je në vështirësi lutjo Allahut azza wa jall. Kur ke nevojë për punë lutjo Allahut. Kur ke nevojë për martesë lutjo Allahut. Kur ke nevojë për pastoni lutjo Allahut o vllai dashur. Gjithat mirat që mundet me të ardhë janë prej duas, sepse wallahu Allah azza wa jall thot, a ka njerëz që më lutën mua të përgjigje thirrjes tyne? A ka njerëz që më lutën mua? Andaj lutjo Allahut azza wa jall për çdo gjë që e ke Allah i dashur, sepse sahabët e Resulullah sallallahu alaihi wasallam edhe për kryp kanë bërë dua tek Allah azza wa jall. Edhe për kputç s'kan pas kputç, Allah ka thonë furnizon me një par kputç. Për toja të kputçve kanë bërë dua. Sahabët e Resulullah kanë qenë ku jeti me ta dhe unë me ta. Pse ne nuk bëjmë dua për problemet që i kemi, për varfërinë që i kemi, për sprovat që i kemi? Allahu xhallahu ala i pranon duat e besimtarëve nëse duaja bëhet me zemër të sinqertë. Gjithashtu prej dobive që ne marrim nga ders është frika nga marrja përgjegjësive kur ty nuk takon. Ka pas frikë me marr përgjegjësi me qenë gjykatës e muslimanëve. Me gjithë dijen që e ka pas, me gjithë ilmin, me gjithë domethënë devotshmërinë që e ka pas, nuk ka pranuar ti domethënë njëri që i gjykon musliman për shkak që ka pas frikë se mos po i hyn hak dikujt. Andaj nëse e sheh veten tonë që nuk je prioritar për një punë, nuk je prioritar me marr përgjegjësi të mëdha, mos i merr sepse ndoshta e dëmton mas pari veten tonë para Allahut, po i dëmton edhe të tjerët. Mos thuj pe kry një punë ku nuk mundesh me kry. Po e veproj një punë ku nuk mundesh me vepru, sepse pastaj domethënë je gjënaqara te Allah dhe i merr qaf njerëzit, i merr qaf domethënë muslimanët. Për këtë shkak duhet me pas kujdes nga marrja përgjegjësi e gjanave. Gjithashtu, prej
Dobive që marrë me nga ky ders që është prej dobive shumë më rëndësi. Është raportet tua me Allahun Azza wa Jall që është prej dobive shpesh na përsëritet. Unë mendoj që këta njerëz të mëdhaj, sahabët e tabiint, ajo që i ka bërë shumë të ngritun në Islam, i kanë kushtuar shumë vëmendje raporteve mes tyne edhe Allahut Azza wa Jall. Kjo ka qenë ajo pika thujse kryesore që i ka breng gjithmonë gjatë jetës tyne. Edhe ne e shohim në historinë e tyne. Gjithmonë ajo që i ka breng në zemrën e tyne ka qenë raporti mes tij edhe Allahut. Si ka interesu çka fol filani për ty, çka mendon Alani për ty. Se ai e djali mirë, si e djali mirë, kunja e apo i kunja si, cilën ke pas historinë, çfarë histori ke pas, çfarë CV ke pas më herët. Nuk i ka interesu sahabëve. Edhe tabiinëve nuk ju ka interesu kjo çështje. I ka interesu raporti i tij me Allahun xhalla wala. E ka dhënë krejt pasuninë, e ka dhënë atë pasuninë që ka pas fukaras. Ka thonë nuk po du me marr përgjegjësi sepse nuk e di që jam nesra me Allahun xhalla wala. Mshëftësia që e kanë pas me Allahun ka qenë më e madhe se sa ato që e kanë shfaq. Dërsa tek ne është e kundërta. Na më shumë shfaqmi musliman, edhe e majna domethënë atë stavin e lartë të fetvas, atë stavin e lartë të devotshmërisë, atë stavin e lartë domethënë të përgjegjësive dhe përgjigjeve, edhe na jem na selefi, na jena këtu, an vepra jena zerra. Në vepra jena domethënë as çfarë selefi marrësh mi thon vetë selefia. Mi kshy selefin edhe neve është marrë mi thon vetë selefi. Unë jam çfarë selefi, unë jam domethënë pasuesi i selefit. Po jo vëllai dashur se wallahi me arni ignorant me na po neve edhe veprat tona edhe me mendu që çaj selefi si na është atë lepës ku kanë kur gjalla ata. Pse? Është marrë mi thon vetit unë jam selefi edhe ti nuk je kërka. Aso nëse jam kërka as ti si kërka. Jo vëllai dashur. Ma mirë është me thonë, hej, unë e du selefin, kom qefi me konë si ta po. Vepra tonë edhe tyne janë ndryshme. Para njerëzve janë konë shumë tult, shumë modest, kanë vesh tesha shumë modeste. 17 vjet Imam Ahmedi një porkpuci ka pas. 17 vjet një porkpuci ka pas. Kush be i bon sot 17 vjet një porkpuci? 17 ditë bre një bon të lësom i bon, të t'i bleni portrejen. Ama nuk e ka pas dert ai ç'është duket. Ai ka pas dert raportet e ti me Allahun që shë. Ama sot janë shkak që ne i mësojmë historia të tyne. Andaj vllai dashur, vallahi këto historina të bojnë më ndje që ti me bën një refresh të jetës, me shiku raportin ton me Allah. Si ti që e din çfarë raporti ki me Allahun kërkosh se din. Kërkosh nuk mundet me ditë çfarë ti ke raport me Allahun xhalla xhalalu. Për këtë shkak edhe Sheikh Shankiti, Allah e ruaj thot, ndoshta thot ne mendojmë që jemi shumë devotshëm, dërsa te Allah jemi prej gjunaqarëve të rëndëmt. Thon na mundohemi ndoshta që jemi shumë devotshëm, ama tek Allah jemi me gjunaqarë të rëndëmt, normalisht që janë. A të cekëm të më thonë të fësirin a jetit wa qad khaba man dassaha, dhe është shkatrua i cili ka poshtru vetën e ti dërse në kalum. Çka ka thonë Ibn al-Arabiu kur e ka komentu këtë ajet, është për qëllim ata njerëz të cilët mshefen në mesin e të devotshmive dhe nuk janë prej tyne. Mshefen në mesin e të devotshmive edhe nuk janë prej tyne. Thonë ka dro që ne me arrajt vetën tonë. Ka dro që ne e gënjim vetën tonë, e gënjim shoqërinë tonë, mirë po Allahun xhalla wa ala nuk e gënjim. Andaj raportet e tyne me Allahun ka qenë shumë të forta. Shumë të forta. Namazi natës ka qenë nivel. Leximi i Kuranit ka qenë nivel. Dhikri ka qenë nivel. Raportet me vllaznin ka qenë nivel kështu më radh. Do kjo është shumë domethënë se edhe dobia e fundit, me qenë se vëzhat, është se muslimani duhet me pas parasysh tek ushqimet që ne jemi domethënë në këtë pikë bim gjithë. 1/3 në ushqim, s'ka thon pejgamberi alayhis salatu wassalam, 1/3 frymarrje, 1/3 ujë. Kjo është suneti Resulullah alayhis salatu wassalam. Edhe mjekësia e vërteton sot shkencëtarisht që nëse 1/3 e ham ushqim, 1/3 ujë dhe 1/3 frym, vështirë është me ndodh ndonjë smundje e lukthit ose ndonjë smundje që ne i kemi përditshme. Ndërsa ne çka bëjmë? E hajmë ushqimin bukën krejt. As nuk lëm vend për ujë, as për frymarrje. Tani veç gëksojnë, domethënë. Kur të bësh sejz ose kur të vish mi fal taravih, sidomos në Ramazan, do të më gjet një imam që i fal taravih shumë shpejt se thot marova çysh me dal bi namazit. Jo, do të më shiku domethënë 1/3 në shem, 1/3 në frymarrje, 1/3 në ujë, mirë po kit provim, kit pik bim gjithë. E çka është suneti Resulullah alayhis salatu wassalam. Për këtë çka kone Omerit ka ardhur një mjek prej Romakëve, do të më shërbye në vjet në Medinë. Po domethënë xhamna në dhomën e po rri edhe mi pacientat mi shiku. Një vjet asnjë s'u hiç. Thonë burra, hani më në herë bukja. As mundi në herë, shkoni te mjeki ja ka thonë. Sepse ka thonë Omeri se na nuk hajna buk pa unë tu.
Se kena të më oron, ti pa qarë ki më ullë me hongër buk, ka thonë, jo, rarës s'kam të one, kur të në tona ha buk, edhe kur të haset e praj, ka thonë që kjo është qelë si ju, më thonë, kur të në të osh ulesh me hongër buk, edhe kur të ulesh nuk e te pran, ka thonë, që kjo ku ka suksesi ju që ju s'muni, edhe ka thonë, qepim ledh plaç, ka të dhe bukthejna me anin tem. Thonë, lusë me Allah në gjellë wa ala që të përfitojmë nga dobit e këtyre njerëzve mëdhaj, nga jetë tyre ndryshme, nga kjo histori shumë e bukur e këtyre njerëzve të mëdhaj, e Muhammed ibn Wasi al-Azdit dhe gjithë tabinëve të tjerë dhe sahabëve të tjerë, duke lutë Allahun xhalla wa ala që të na bashkojë me këta njerëz në ditën e gjykimit në xhenetet e tij. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.